Evagjelia Veli e ka kaluar dëmtimin në këmbë dhe tani po përgatitet për Europianin e peshngritjes që do të mbahet në Shqipëri në muajin maj. Ajo riktheu medaljet ndërkombëtare për të rriturat vitin e kaluar dhe tregon se në cilën pikë është stërvitja e saj. Jam e gëzuar në ratë parë që gjithë ato fizioterapitë që bara dhe ndërhyrjet e kama po shkojnë mirë. Për momentin sasia e stërvitjes është shumë e madhe, se na ke jemi larg nga gara dhe mund të punojmë akoma më shumë. Evagjelia kërkon një tjetër medalje pas bronzit të marrë në 2021-shin. Dhe këtë duke e bazuar të përvoja e grumbulluar. Medalja është diçka që e shikoj akoma më shumë, sepse unë kam më shumë eksperiencë, di ku mund të harri, di rezultatet e mia, kam ato objektivat e mia që duhet të harri të kampionati evropian, e sa më shumë kem vetë në Shqipëri. Vendi ynë do të presë për herë të dytë një aktivitet të këtij niveli, pas atij të organizuar në vitin 2013 në Tiranë.